Përshëndetje. Çdo sëmundje fillon nga shpirti dhe pastaj përfundon në trup. Dhe para se të shërohet plaga e trupit, duhet shëruar trauma e shpirtit. Këto thoshte Hipokrati i lashtë përsa i përket sëmundjeve, ku të gjitha ato janë psikogjene dhe simptomat e tyre janë psikosomatike. Pikërisht për këto do të flas në këtë video. Më ndihni. Simptomat psikosomatike dhe introversion. Kur një njeri ndihet i sëmur, duhet fillimisht të filloj të gjej problemet psikologjike, të cilat e kanë çuar tek kjo sëmundje. Të gjitha shqetësimet fizike të cilat shfaqen tek një person, i cili është duke përjetuar një situatë intensive psikostresuese, dhe nëse nuk e trajton me njëherë dhe në mënyrën e duhur, si pas intensitetet të tyre, ato kthehen në rastet të ngjashme dhe fillojnë të bëhen kronike. Megjithatë, shumica e njerëzve nuk janë të aftë të kuptojnë dhimbjen në një farë mënyre, ose sepse nuk e din natyrën psikologjike të simptomave fizike, ose sepse janë personalitete introverte. Në realitet, i gjithë ky manifestim emocional, si zemërimi, e qara, dialogu, grindja, acarimet, mund të jetë i dobishëm për personin, pasi tensioni i jashtëm ka pak gjasa që t'i kthehen atij në dhimbje fizike. Përkundrazi, ankthi ose stresi i akumuluar prej shumë kohësh dhe i pashprehur është përgjegjës për shfaqjen e simptomave fizike që nuk mund të diagnostikohen, të përkufizohen në terma mjekësor, apo dhe të identifikohen si simptomat në një sëmundje biologjike. Disa prej tyre janë onikofagia, tikat e ndryshme, sulmet e panikut, gulqimet dhe dridhjet. Pra, ndërkohë që analizat mjekësore nuk tregojnë asgjë dhe dalin të pastra nga ana patologjike, atëherë lind pyetja, nga se vijnë këto shqetësime dhe probleme fizike? Cilat janë simptomat psikosomatike? Simptomat psikosomatike janë thelb sinjale paralajmëruese të cilat paralajmërojnë personin se si duhet të reagojë për të ndryshuar besimet e tij jo funksionale dhe si rrjedhoi ndjenjat e tyre. Dhe është për t'u habitur se shumica e njerëzve nuk i din fare shenjat psikosomatike dhe nuk din se çfarë të bëjnë me jetën e tyre. Shpjegimi më i thjeshtë është se emocionet tona, të lindura nga mendimet tona, ndikojnë drejt për drejt në kimin e trupit tonë. Pra, shëndeti ynë mund të shërohet apo të dobësohet në përmjet mendimeve tona, të cilat janë negative ose pozitive. Dikujt mund t'i duket qesharake, por këto që po ju them nuk janë mendimet e mia, janë mendimet të shkencëtarve. Unë thjesht po ja u sjell ju në përmjet kësaj videoje. Problemet psikosomatike nuk janë probleme të cilat lindin për shkak biologjik, por ato vijnë nga konfliktet psikologjike që përjeton personi. Të gjitha këto përplasje shtypen në mënyrë që dalja e emergjencës të jetë në trup. Simptomat në trup shfaqen pikërisht te organi ynë i cili është më i ndjeshëm. Si ndikon shpirti te trupi? Marrëdhënia midis shpirtit dhe trupit është e ndërlidhur dhe e ndërvarur. Prandaj vërejmë se kur një njeri keq funksionon, ka një ndikim të drejtë për drejtë tek tjetri. Për shembull,
Kur një person diagnostikohet me kancer, atëherë pritet që psikologjia e tij të ndikohet negativisht në mënyrë të ngjashme. Kur një person vuan nga depresioni, ai ka ndryshim të peshës, ose shtim të peshës, ose umbje të saj. Megjithatë, përgjithsisht pranohet se presioni i ankthit të fortë mendor, veçanërisht nëse është afatgjatë, luan një rol katalitik në shfaqjen e shumë sëmundjeve, si kanceri, sëmundjet autoimune, sëmundjet e zemrës. Por në rastin tjetër, nëse ne takojmë një person i cili është hiperaktiv, kjo tregon se ai është shumë i stresuar. Kjo ndodh sepse trupi i tij i përgjigjet presionit të shpirtit me lëvizje. Në këtë mënyrë, personi qëndron i zën pa menduar për problemin e tij. Dikush me të drejtë mund të pyesë, po si ti kuptoj unë këto shenja të cilat janë psikosomatike? Është një pyetje shumë e sqyer. Unë më poshtë do të rendis disa nga këto shenja, por nuk do të thotë se unë do t'i them të gjitha. Unë po them ato më kryesoret të cilat ju mund t'i keni parasysh për të vetë kontroluar veten, por dhe të tjere që kini afër jush. Prandaj, në përgjigje të një stresi të rënd, njeriu mund të shfaqë si më poshtë. Në fushën kognitive, distimi. Distimia është një lloj depresioni kronik që është më pak i rëndë se depresioni madhor dhe që mund të zgjasë me vite. Deficiti i vëmendjes, çmenduria dhe Parkinsoni. Në sistemin kardiovaskular, takikardi, shtrëngim në gjoks, sëmundje koronare të zemrës dhe hipertension. Në sistemin gastrointestinal, shtrëngim në stomak, urdh, sindroma e zorrës së irrituar, ulçer. Në sistemin nervor, maramendje, dhimbje koke dhe migrenë. Në sistemin muskul skeletor, dhimbje të shpinës. Në sistemin e frymëmarrjes, gulqim dhe astm. Në funksionin seksual, infertilitet dhe humori ullët seksual, dëshire ullët. Dhe të ushqyerit, bulimi, obezitet dhe anoreksi. Në lëkur, ekzem, skuqje, herpes, psoriazis, rënje e flokëve. Në çrregullimin e gjumit, mund të ketë apnea, që është një çrregullim për të kapur gjumi, ose pa gjumësi. A ka zgjidhje për simptomat psikosomatike? Zgjidhja kryesore qëndron te kujdesi për veten. Personi duhet të identifikojë shkaqet që shkaktojnë stresin e tij dhe të mos injorojë intensitetin e problemeve psikologjike. Në këto raste ne duhet të bëhemi mjek të vetes dhe të vëzhgojmë të gjitha ndryshimet fizike që përjetojmë pas një ngjarje stresuese, e cila në varësi të ashpërsisë saj mund të ul funksionalitetin ton dhe të ul aftësinë ton në jetën e përditshme. Vjet re një fenomen i çuditshëm, se të gjithë ata miq, shok të afërm të një personi i cili ka shenja psikosomatike dhe analizat i dalin mirë, ata influencojnë i jashtëzakonisht keq, duke mos i treguar rrugën që të shkojë te specialisti, te një psikolog për shkakun, por fillojnë dhe i mbushin mendjen se gjithçka është në kokën e tij dhe nuk ka asnjë gjë serioze, prandaj nuk duhet t'i jap rëndësi. Pra, luajnë rolin e atij që nuk duhet të luajnë, duke i bërë keq njeriu të tyre. Prandaj, në raste të tilla, ajo që rekomandohet është meditimi, yoga, ushtrimet e frymëmarrjes, masazhi, leximi, muzika,
biseda me miqt, ose çdo gjë tjetër që na qetëson ankthin ton. Hapi i parë dhe i rëndësishëm është kur personi shikon që ka të gjitha këto shenja dhe analizat i dalin shumë mirë, mos të nguroj të drejtohet te psikologu. Duan apo s'duan njerëzit që ka afër ti, sepse ata janë të trajnuar, dinë si të punojnë me këta njerëz, dinë si ta kapërcejnë problemin që kanë, dhe kjo është e vetmja rrugë sot për sot që jep shkenca, dhe jo të dëgjojmë ata që janë të paditur, për mos të përdoru fjalën ignorant, në fushën e psikoterapisë. Në përgjithësi, nuk është gjetur deri më sot një, të themi, një ilaç apo një metod për të gjitha këto simptomat psikosomatike, të cilat mund të zhduken më njëherë, sepse është e vështirë të identifikohet thelbi i problemit. Trajtimi fokusohet në simptomat dhe jo në shkaqet që i shkaktojnë ato. Dhe të parët rallëherë largohen plotësisht dhe pas dhënies së mjekimit afatgjat. Dhe duhet thënë se kjo është pak e vështirë për t'i thënë dhe për të mbyllur një cikël të shkurtër me anë të këtyre terapive, por ajo kërkon një afatgjatësi. Nuk është kaq e lehtë që duke bërë 4, 5 apo 6 seanca ju e kapërcyet këtë, por her pas here do të duhet të drejtoheni te psikologu, te coachi, tek ata që bëjnë yoga për të marrë përsëri fuqi dhe të mos ndesheni me ato probleme që keni patur përpara, dhe kjo do t'u jap më shumë energji duke u karikuar bateritë dhe duke ecur përpara në jetë. Mos të keni frikë nga psikologët, se ata nuk u bëjnë gjë të keqe. Ata thjesht do t'u mësojnë se si ju të jetoni shëndetshëm, duke ju dhënë ushtrime të shpeshta fizike dhe për të patur një jetë të pasur shoqërore. Në fakt, ekstrovertimi dhe verbalizimi i problemeve në këto raste konsiderojnë aleat të fuqishëm në përpjekjen e personit për të komunikuar dhe për të ulur tensionin e tij fizik. Miq, këto do të thosha në këtë video. Nëse u pëlqeu, mund të bëni like, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë ecën në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshi.